Përshëndetje të gjithë dëgjuesve dhe shikuesve të AlbDreams Media. Do tani si përshëndetje nga ata që po na ndjekin drejt për së drejt nga AlbDreams Televizion, por gjithashtu edhe Radio Iliria ku po transmetohet drejt për së drejt emisioni SHQIPE KU IKE. Ju kërkojmë ndjes për ndonjë lëvizje të ditës apo datës, por gjithmonë në varësi edhe të programacionit të televizionit, po ashtu edhe në varësi edhe të ftuarve të emisionit SHQIPE KU IKE. Emisioni sot ka një temë shumë interesante që e gjitha audienca si në Amerikë, si në Europë, edhe ajo në Shqipëri, besoj e diskutoni në bisedat tuaja kur gjeni kohë për të diskutuar për problemet që ka Shqipëria. Megjithatë, tema që ne referojmë nuk I përkasi vetëm Shqipërisë, pasi të njëjta tema mund të jenë aktuale dhe në vendet ku ju banoni. Sot kemi zgjedhur arsimin, t'i kushtojmë një vëmendje, jo arsimin në tërësi tekseve shkollore, por arsimin në disiplinë dhe në etik. Pra, Teksa shohim ata nxënës që nganjëherë I fshikullojmë me epitete nga më të ndryshme dhe themi sot nuk ka më disiplinë, sot nuk ka më etik dhe autoriteti mësuesit nuk është siç ka qenë një herë dhe një kohë. A është e vërtet? Në çfarë mase kanë ndryshuar këto gjëra? Nuk duam të sillim të kaluarën për ta krahasuar me të sotmen, po ja të prezantojmë të sotmen dhe të shohim mundësitë se si mund të zgjidhet ajo. Emisioni le të ndërgjegjësoj e këtë ndërgjegjësim do doja që edhe ju ta mbështesni përmes mesazheve, komenteve tuaja në platforma që ne transmetojmë. Është radioiliria.net, albdreams.net ku transmetohet drejt për së drejti ky emision, gjithashtu dhe në Facebook. Të gjithë interesuarit në Europë apo në Shqipëri mund ta ndjekin emisionin drejt për së drejti në faqen e AlbDreams Televizion. Ndërkohë që në radio transmetohemi në valët 690 AM në Detroit dhe për të gjithë audiencën në Amerikë dhe në Kanada është numri I kontaktit në Viber ku ju mund të çoni mesazhet apo pyetjet tuaja lidhur me të ftuar që do t'i prezantojmë pas pak. Numri I kontaktit e përsëris për gjithë ata që na ndjekin e që një pjesë edhe e kanë mësuar tashmë është 1-248-635-0292. E përsëris 1-248-635-0292. Na shkruani komente dhe pyetje që keni lidhur me temën her pas here, do ta anoncojmë dhe do ta bëjmë më të qartë edhe çështjet që do trajtohen. Un kam kënaqësinë dhe I falenderoj të ftuarit që kam sonte emisionin SHQIPE KU IKE. Faleminderit jashtëzakonisht Ardiana Lepuri, është mësuese në shkollën pas Shkovasa, falenderoj mësuesen Alketa Kraja Banushi, e cila është mësuese në shkollën 28 nëntori, pra jemi në gjimnaz, dhe një herë është kësaj teme, nuk ishte se si ti mungon të një psikolog, pra mendimi I psikologu dhe ne kemi zgjedhur Altini, ka një ndër psikologët më të njohur në verion e Shqipërisë dhe që së fundmi është një personazh I njohur edhe në median vizive. Unë kam përgatitur për secilin nga të ftuar nga një video të shkurtër për t'ia prezantuar nëse ju njiheni jashtëzakonisht mirë në Shkodër, në Shqipëri, është një audiencë më e gjerë që do t'ju njohë para se të fillojmë dhe diskutojmë për një çështje që është shumë delikate për prindrit sidomos, por dhe fëmijët ata që janë në gjimnaz, sepse të vegjël supozohet ende nuk e kanë të qartë se si duhet reagojnë apo se si duhet sillen. Do I filloja me zonjën Ardiana Lepu Atëherë do t'i lutesha regjisë një video shumë të shkurtër për ta njohur këtë zonjë të nderuar e cila është pjesë sot e emisionit SHQIPE KU IKE. Ardiana Trumshi Lepuri ka përfunduar studimet e larta në ciklin e plot me shkëputje nga puna në Universitetin e Shkodrës Gjyq Gurakuqi, dega matematik-fizik, mes viteve 1988-1992. Në shtator të vitit 1992, u emrua si mësuese e matematik-fizikës dhe është në vitin e 30 të punës së saj. Aktualisht punon në shkollën 9-vjeçare pas Shkovasa Shkodër. Mes të tjerave, Ardiana shprehet. Puna e mësuesit është një proces I tërë që luan në rol kyç në formimin e nxënësit, jo vetëm në pajisjen me dije, në rastin tim shkencor, por edhe formimin qytetar. Në punën e saj, altenoi orët mësimore me punën edukative për të formuar nxënës me vlera, njerëzore dhe humane, pasi është edhe koordinatore e qeverisë së nxënësve. Ardiana dallohet për organizimin e aktiviteteve sensibilizuese, tematike edukative, bamirësie, argëtuese, ku nxënësit mos të jenë indiferent në komunitet, por të reagojnë dhe të ofrojnë një zgjidhje me mundësitë që kanë. Lidhja midis mësimit dhe aktiviteteve I bën të kuptojnë më shumë realitetin. Ardiana e do profesionin dhe në çdo gjë që bën, dallon dashurinë e saj për fëmijët dhe për mësuesin.
Ky pra ishte materiali parë me cilin e prezentuam zonjën Ardiana Lepuri. Ju kërkojnë diës të treve, janë bërë pak në thojza hajdute, ju kanë marrë të gjitha fotot në Facebook që më janë dukur të përshtatshme për ta bërë të video. Shpresoj kam mirëkuptimin tuaj dhe sidomos psikologu, të lutem mos më akuzo. Mirë, është radha e Alketa Kraja, është mësuesja që është në gjimnazi 28 nëntori në qytetin e Shkodrës. Ndjekim video, rikthehemi në studio. Alketa Banushi Kraja ka mbaruar studimet e larta në Universitetin Luiz Gurakuqi Shkodër në degën Gjuhë Shqipe dhe Letërsi në vitin 1996. Emrin e parë e mori në shtator të vitit 1997 në shkollën 8-vjeçare Asokohe të fshatit Juban. Që atëherë, për 24 vite radhazi, ka punuar si mësuese e lëndëve të Gjuhës Shqipe e Letërsisë në shkollat të ndryshme të qytetit. Prej pothuaj 10 vitesh, punon në një ndër institucionet arsimore më të njohura, gjimnazi 28 nëntori të qytetit të Shkodrës. Pikat forta të saj si mësuese janë metodologjia e përdorur gjatë punës që sjell zakonisht rezultate të qëndrueshme të nxënësit, aftësia organizative për aktivitete me sfond jo vetëm artistiko-kulturor, por edhe social. Është vlerësuar vazhdimisht me rezultatet maksimale qoftë në studimet e thelluara në fushën e gjuhësisë, qoftë në kualifikimet profesionale. Mësuesinë e sheh si mision përveç se si profesion. Misioni lidhet me detyrën e përgjegjësinë që mësuesi ka, jo vetëm ndaj institucionit e nxënësve, por edhe ndaj shoqërisë e dheut, ndërsa profesionalisht kjo kërkon një përgatitje të madhe e hulumtime të vazhdueshme që të rezultojë suksesshme, shprehet Alketa. Dhe do kalojmë tek videoja e tretë ku do të prezantojmë edhe psikologun Altin Nika që sot është me ne në emisionin SHQIPE KU IKE. Atëherë bëhemi gati. Altin Nika ka mbaruar studimet e lartë për psikologji në Universitetin e Shkodrës Luiz Gurakuqi në vitet akademike 2005-2008. Ka përfunduar master profesional për këshillim psikologjik dhe master shkencor për psikologji klinike në Universitetin e Shkodrës Luiz Gurakuqi. Është licencuar në ushtrimin individual të profesionit të psikologut nga Urdhri I Psikologut në Republikën e Shqipërisë, po ashtu dhe licencë të veçantë për të punuar si psikolog në drejtësinë për të mitur, edhe nga Urdhri I Psikologut dhe Ministria e Drejtësisë. Aktualisht Altin Nika punon si psikolog pran drejtorisë vendore të policisë Shkodër dhe drejtor ekzekutiv I qendrës së këshillimit dhe shërbimeve psikologjike nga viti 2013 në vazhdim. Është antari I këshillit kombëtar të urdhrit të psikologut në Republikën e Shqipërisë. Është I njohur në realizimin e mjaft trajnimeve dhe kurseve psikosociale me mjaft organizata të njohura dhe me reputacion kryesisht në veriun e Shqipërisë. Ka patur sukses edhe në realizimin e një trajnimi me temë psikologjia e komunikimit në grup në Firenze, Itali. Prej vitesh Altin Nika është një personazh I njohur në studio televizive dhe një ndër psikologët më të mirë për nga rezultatet që ka arritur në fushën e tij. Këto pra ishin video prezantuese, besoj kanë qenë të mjaftueshme edhe pse përpjekjet dhe rezultatet tuaja janë shumë herë më shumë. Por le t'i kthehemi temës për cilën ne kemi ngritur një emision sot për arsim dhe që I ka tema disi të specifikuara. Ajo që I shqetëson të gjithë është se përse të rinjtë sot kanë një mungesë në interesimin për të mësuar, përse ata nuk mësojnë si dikur. Pra gjithmonë nëse njësi mase do të jetë e galuara. Përse ky rezultat nuk flasim për fëmijët ekselent, po marrim një pjesë të përgjithshme të nxënësve. Pra nuk japin rendimentin dhe nuk shfaqin interesimin e duhur për të marrë një uri të reja ashtu siç mund të kenë shfaqur më përpara. Cili është mendimi juaj lidhur me këtë? Ndoshta ta nisim nga Ardiana, me që është me ciklin 9-vjeçar. Ardiana, mësojnë nxënësit e kju si më përpara apo ka rënë niveli I interesimit të tyre për mësimin? Fatkeqësisht, duke parë nga vitin vit, vejmëre që ky fenomen vjen edhe bëhet më I dukshëm dhe për mendimin tim kjo lidhet me shumë faktor, pra me disa faktor të cilët në varësi të moshës ndryshojnë. Duke qenë se unë jam mësuese në AMU dhe cikli ku unë, do me thënë, mësoj, është deri në 15 vjeç,
Them që faktori kryesor lidhet me shkollën tonë. Sa mjekësor është mjedisi që ne I ofrojmë nxënësve. Sa afër realitetit është implementimi I kurrikulës duke lidhur me laboratoret, me bazën materiale didaktike. Pra sa I lidhim ne kurrikulën me realitetin, sa është e prekshme. Gjithashtu mendoj që është edhe familja dhe shoqëria që ndikon. Pra modeli, janë tekstet më të vështira për te kurrikula. Ardiana, janë tekstet më të vështira tani se sa më përpara? Nuk mund të them që janë më të vështira, por janë më abstraktive. Pra sa janë të lidhura me realitetin në sensin që këtë njohuri që marrim, ku I zbatojmë nesër ose ai praktikojmë dot nëpërmjet veprimtarive ose në laborator nëse bëhet fjalë për eksperimente ose për tema. Nuk ekziston praktika. Praktika për teori në fjalë, e cila sipas jush është shumë abstrakte. Fenomeni I mos të mësuarit a ka dhënë rezultatet e veta në gjimnaz, pasi ky produkt do të rritet dhe do të shkojë në gjimnaz Elketa. Po, patjetër. Gjimnazet përballen sot me një vështirësi jo të vogël të përshtatjes në nxënësit nga kurrikula e arsimit mesëm të ulët në kurrikulën e arsimit mesëm të lartë. Megjithatë, unë kam prirjen që zakonisht për probleme sfarja e kërkoj zgjidhjen ose fajin e kërkoj tek vetja. Dhe mos ndoshta mësuesi, shpeshherë ja drejtoj vetes ose me kolege diskutojmë, mos ndoshta mësuesi sot është duhet të dalë pak nga roli tradicional I tij, edhe ta shoh pak mësimlarjen më tepër si një shërbim që I ofrohet në nxënësit, për një shërbim I cili kërkon ka tjetër të marrë edhe vëmendjen e tij. Kemi mejt tek metodat e zakonshme mësuesi për para klase në nxënësi që dëgjon të paktën në gjimnaze, shumica e gjimnazeve kështu ndodh. Dhe edhe unë nëse do të më vendosje përballë një njeriu që gjatë gjithë kohës flet, do të mbinte interesi. Kështu që besoj se duhet punuar diçka edhe me vetveten. Përveç faktit kurrikulave dhe ndërtimit, konceptimit lans. Një pjesë e prindërve unë po I drejtoj Maltinit me këtë pyetje, mendojnë, po çfarë të mësoj fëmia im kur ai gjithë ditën është në celular? A ka ndikuar rënja e interesit të mësimit te përdorimi I celularit? Nuk është vetëm pjesa e celularit. Nëse mund ta thona që me përkufizuar se ke mund të shujmë sot nxënës të mirë. Unë mendoj që nxënës shumë më I mirë se sa unë, është një nxënës I cili mëson shumë mirë në shkenca kompjuterike. Është shumë I aftësot në programime, është shumë I aftësot në formatime. Kështu që do të dalim një shpeshherë pyetja që të përkufizojmë atë që quajmë çfarë është normale. Normale e gjenon dhe thamë me kolegët. Mos po bëhemi shumë të mirë në teknologji dhe nuk e kemi formimin e përgjithshëm si njerëz, sepse ne duhet të mësojmë pak edhe histori, pak biologji, pra është një formim I përgjithshëm. Si mendon? Është një lloj kombinimi dozash nga gjithë aspektet. Megjithatë, edhe zyshat e thane më parë, sot besoj që shkolla duhet të jetë shumë më interaktive, duhet të jetë shumë më tërhekse dhe jo tradicionale, sepse koha ka evolu shumë, në 10 vjetë më majmën që s'kena pas celular, sot e 10 vjetë flasim për përdorimin e celularit mas. A është për shtatë në ritmin e duhur shkolla që tjetë tërhekse për nxënësin, pyetja parë, pyetja dytë është sa I plotëson nevojat për punësim, për në treg, sepse në vetë vetë, çdo kush që kryen shkollën, në mision final vetin ka dhe punësimin. Sa kjo sakrificë, kjo mund, jemi dhe I familjes do shpërblehet. Pra, sa është për të përgatitur universitetet, shkollat e mesme dhe universitetet, për me përgatit ato cilet në fund të shpërblehen me punë dhe të shpërblehen me pagë në fund. Nëse nxënësi sot I pyet, ndalemi pak, tek ajo që ju tha që shkolla nuk është argëtuese dhe në këtë pikë vura re qeni të tre dakord. Pra nuk është më argëtuese që ti bëj fëmijët të jenë më të interesuar, nga ana tjetër pranojmë të gjithë që teknologjia e konkuron shkollën dhe shkolla ende është me një tabelë të zezë. Megjithatë, po ti pyesësh fëmijët sot, hajde argëtohemi, shkojmë në një teatr, shkojmë në një kinema, bëjmë një mbrëmje, ata shfaqin mungesa në këto dëshira dhe do ta zgjidhin që më mirë të qëndronin në celular apo në kompjuter sesa të shkonin dhe të argëtoheshin për këtë anë që përbën atë që quhet formimi I përgjithshëm. Pra, a kanë interes fëmijët të bëhen dikush në jetë për të marrë informacione në këtë pikë? Nuk e di nëse Ardiana, të mos mbajmë radhë.
si ta keni mendimin mund flisni. Te zhvillimi teknologjisë unë do të theksoja që nxënësi është i prirur ta marrë informacionin e gatshëm. Që do të thotë, nuk preferon të holumtoj ose të dëgjoj nga mësuesi një informacion, por mjafton të klikoj në Google dhe merr informacionin që i nevojitet. Mirë po çfarë bën kjo? Kjo e bën nxënësin të marrë gjanat e gatshme, të mos luftoj për t'i arritë. Dhe nëse i referohemi tregu të punës, në fund të ditës, për çfarë më duhen mu këta njohuri? Sepse kemi dy mundësi, nxënësi, ose do të qëndroj në Shqipëri, ose do të lëviz nga Shqipëria. Nëse qëndron në Shqipëri, çfarë i ofron tregu i punës, dhe nëse ofron, a e ofron me meritokraci, apo gjejmë burime të shkurta për të arritë qëllimet, dhe nëse emigrant, po fëmia, Ardiana, fëmia i vogël nuk e mendon fare të ardhmen e tij. Ai thjesht nuk ka interes të mësoj asgjë. Mësuesja nga i herë kthehet në policë në orën e mësimit. Pra, një fëmijë i vogël nuk e ka këtë interes për larg. Pse ka rënë ky interes? Mos ndoshta kërkesa llogarisë ose nuk e di, asun, domethënë ndoshta frymëzimi i fëmijës me pse është e rëndësishme historia ose pse është e rëndësishme matematika, nuk e di. Te pjesa Altita moshave te okay. Unë mendoj që kjo është pasojë shumë shkaqeve. Është janë shkaqet e asaj forcë që ia kërkon. Por kemi një celular ndoshta pak në dritje okay, duhet ta largojmë. Okej. Okay. Po Alkida? Kena një shoqëni e cila po kërkon fitimin e shpejt. Kemi një familje të cilat të dhënën mas sigurimit jetesës nuk janë marrë ndoshta sa duhet me fëmin për me ditë me orientuar dhe me dash librin, me dash dijen, me dash hulumtimin. Edhe njeriu për natyrë është pak demele, të gjithë nëse kemi mundësinë për me gjithë diçka të gatshme, mbrapojmë për me marrë atë të gatshme më përpara se sa me marrë me ba mund për me siguru. Kështu që këto janë një pjesë aty në ideve që mendoj unë, ose arsyve që unë mendoj se janë thelb. Por le të shohim modelet që ofrohen fëmijëve. Po, Altini, nëse prindi është me një arsim të cunguar, a pritet që ky rezultati cungimi të arsimimit të prindrit t'i ketë pasoja edhe te fëmia apo jo? Jo domosdoshmërisht, nuk besoj se është e domosdoshme. Për faktin se vim nga prind cilët jo të gjithë kanë qenë me shkollë të lartë. Megjithatë shumica prej nesh kemi qenë shumica aty në prindve që na kanë imponuar tanë që vërtet mund të ketë qenë punëtor, por ka shkuar në kinema dhe e ka ndjekur një lloj kulture të marrë nga aktivitetet e ndryshme. Ai jemi popull arsim dashur, themi drejtën. Arsim dashur apo kërkues, një çik me shkop në dorë, jemi ende apo jo? Apo po i lastojmë sot fëmijët? Po Altini. Ah, kjo është shumë e po. Kurse un mendoj se shpeshherë kur baj analiza të tilla nuk ka pyetje, nuk ka dhe përgjigje të prerë me thik, kështu që është vërtet. Që shpeshherë baj edhe analizën retrospektive për veten time. Në atë kohë ose kohën ku isha nxënës i shkollës mesme 28 nëntori, prindërit e mi nuk kanë kënd të shkolluar në shkollë. Kanë pas shkollën e mesme. Me zeta dhe unë e di shumë mirë gatishmëri në prindve të minë që ti do të kesh fokus vetëm shkollën. Ata mund kënë bërë sakrifica në 2-3 loj punsh, por ama fokus ka kënë shkolla dhe nota. Sot, në rrasë se do të shoh një altin të kove të sotme, pra në shkollë të mesme, vere që ka ra interesi edhe i prindve për shkollë. Kjo për të tha loj arsyesh. E para, në kohën tonë, e kena ditë dhe më nxitin prind që duhet mësosh të domosdoshmëri sepse të pret puna dhe ke punë. Sot nuk janë shumë optimist për punësimin e fëmijëve këtu. Sot ka hub edhe reputacionin që ka pas shkolla si një gjë shumë e madhe. Sot ka hub fakti që na vonin djalin në shkollë tani. Dikur ishte fjalë e madhe që ishte në shkollë. Sot jemi master me doktoraturë është normale. Në krat tjetër... Po e marrën me shumicë, po. Po, gjitha këto, për gjanat që janë me shumicë, dhe to që nuk janë shumë vlerë. Që dhe to, ju bjenë, kur kanë masë, ju bjenë edhe vlera, se nuk janë ma gjanat veçanta. Në krat tjetër, ritmi, dhe këtë dhe po e kry, ritmi që tha zyusha, jam krejt dakord, zyush kraja, sepse lidhet
me rritmin që kanë prind. Sot zgjidhja më mirë, ajo që unë hasi shpeshherë me fëmijët që kam në terapi është i tham unë, cilë është gjaja që ti edukon më mirë fëmijën tam? I jap 2000 lekë se i tham shko atje te lojnat, te video game ose mban zhurm në shtëpi. Sot nuk rrin me fëmijën, nuk kanë edhe kohë mendaj me fëmijën. Jetesa është shumë dinamike, që të sigurosh jetesën është një luftë, do të shkosh nga puna në punë, kështu që gjitha këto lloj gjanash kanë sjell edhe një lloj prishje po thojmë të raporteve fëmijë prind. Qartë. Është momenti një spotit të shkurtër publicitar, janë të shumta gjëra që të diskutojmë sot. Ftoj të gjithë audiencën tonë në numrin 1-248-635-0292, mund të shkruajnë. Ndërkohë na ka ardhur një koment nga Bardha Malshi, thotë në kohën kur Ardiana u largua nga vendlindja për studime, për ne ishte një revolucion, sepse ishin të rrallë ata që e bënin këtë sakrificë, aq më shumë ne një degë jo pak të lehtë si matematika. Shkolla ku jep mësim Diana duhet të jetë me faqe që e kanë jo vetëm si mësuese, por dhe si një njeri human. Nga viti në vit, Diana po rrit shumë angazhimin e saj për t'ju ardhur në ndihmë fëmijëve në nevojë suksese. Suksese dhe ne të urojmë, Ardiana. Mirë, do kalojmë në një spot të shkurtër publicitar, do rikthehemi, janë të tjera tema interesante, mos haroni, e keni dëgjuar atë grindjen që ndodhi tek gjimnazi SHQIPE, do të jemi pas pak, kalojmë të reklamat, do vim në studio. R&K Real Estate Agency, shitje pasurive të patundshme në Michigan, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rocco Leci, pronari i kësaj kompanie bashkë me ekipin e tij profesionistë agjentëve të licencuar nga shteti i Michiganit, janë të gatshëm që t'ju shërbejnë në shitjen edhe blerjen e shtëpive tuaja. Kontaktoni në numrin ton të zyrës 586-229-1500 ose vizitoni faqen ton të internetit rnkrealtymi.com. Profesionalizmin, përkushtimin edhe korreksinë e ekipit ton të agjentëve që me këto cilësi pozitive ju ofrojnë klientëve tan ndihmën për të realizuar shitjen edhe blerjen në një periudhë të shkurtër dhe me rezultate të kënaqshme për klientin. Ekspertiza e R&K Real Estate mbi procedurat në lidhje me shitblerjen e bën R&K Real Estate zgjedhjen më të preferuar për çdo klient në Michigan. Na jepni mundësinë t'ju shërbejmë duke na vizituar në zyrën tonë në 54790 Mount Road Shelby Township, Michigan 48316 ose duke telefonuar në 586-229-1500. Gjithashtu në qovë se doni të adini vlerën në shtëpisë suaj, e ofrojmë pa pagesë. Jeni të mirë pritur! Gjerasin të falenderoj dhe sponsorin e emisionit që na mundson këto transmitime dhe që ndihma e tyre është mëse nevojshme. Mirë, jemi duke në një lidhje të drejtpërdrejtë për gjithë audiencën që mund të kenë hyrë pak me vonesë. Ardiana Trumshi Lepuri është mësuese në shkollën Pashkovasa në Shkodër. Alketa Kraja Banushi është mësuese në gjimnazi 28 nëntorin në qytetin e Shkodrës. Gjithashtu kemi dhe të ftuar Altin Nika, psikolog. Kemi diskutuar në pjesën e parë, kishte shumë gjëra të tjera për të thënë, por ju i dini minutat televizive që janë shumë kërcënuese, sidomos për moderatoren. Në pjesën e parë ne diskutuam pse ka rënë interesi dhe sollëm disa nga aspektet që e kanë sjell rënien e interesit për të mësuar. Ndërsa në pjesën e dytë të emisionit do ndalemi pak tek etika dhe disiplina. A e keni më të vështirë të punoni sot me fëmijët lidhur me bindjen e tyre, me arrogancën që mund ta shfaqin her pas here, si veproni, pasi ndoshta personat më përpara, breza më përpara të mësuesave kanë përdorur një rrig apo një thupër dhe e kanë zgjidhur në një farë mënyre. Masat të tilla sot janë të jashtëligjshme. A është më e vështirë të punohet sot me fëmijët? Ardiana, e ke të vështirë me nxënësit? Unë mendoj që nëse ne e bajmë vetin në rolin e nxënësit, e kemi shumë thjesht për të komunikuar me ta. Nëse do të marrim rolin që kemi, pra diferencën e moshës, e kemi të vështirë komunikimin. Ku e shafun vështirësinë? E shaf sepse ne ju promovojmë nxënësve dhe fëmijëve në shtëpi të drejtat e tyre. Por në fakt harrojmë detyrimet. Dhe çdo e drejtë lidhet me detyrimin. Pra, në mënyrë reciproke, nëse ke një të drejtë, ke edhe një detyrim. Sot fëmijët që në fillore, në arsimin fillor, kaq mirë i rreshtojnë të drejtat, s'ke drejt me çuzanin, s'ke drejt me përdorën një fjalë jashtë etike, gjitha të drejtat i din. Por detyrimet lanë për të dëshëru. Tjetër, duke qenë se numri i nxënësve bie nga viti në vit dhe ne mësues jemi të gjithë koshienta dhe jo vetëm mësues, por gjithë realiteti është ky. Çfarë ndodh? Duke
rad numrin nxënësve, pra shohim nxënësit në ikje, mendoj që mësuesit bëhen pak më indiferent për të ndëshkuar. Dhe duke qenë më indiferent për të ndëshkuar, pra se nëse do të funksiononte këshilli I etikës dhe këshilli I disiplinës, nëse do të kishin probleme disiplinore fare sepse në legjislacion janë parashikuara të gjitha. Sidomos në AML, kurse në arsimin e mesëm të ulët, nëse kemi drejt as me nxjerr jashtë, as me... Po, do të thonë nxënësit... kemi as të drejtë. Po, nxënësit më problematik, vinë nga familje me probleme sociale, apo është fëmija I dikujt e thënë ndryshe, që nuk mund të preket me dorë, ose nuk mund të preket me ndëshkim. Unë e kam zgjidhë këtë problem me nxënësit e mi dhe nuk kam asiloj keq kuptimi, sepse unë e trajtoj nxënësit me dignitet. Dhe nëse unë nxënësit I jap dignitet, ai do të më përgjigjet me dignitet. Pra, e motivoj, I vej në duke cilësitë e mira që ai ka, dhe ai mundohet që të jetë në atë nivel për të cilin unë e konsideroj. Kështu që personalisht ndihem krejt mirë dhe nuk kam probleme të natyrave disiplinare. Qartë. Alketa, është më e vështirë në gjimnaz, apo si me ndonë? Se nga herë ne që punojmë në gjimnaz, me ndojmë e kanë më të lejtë ata në nëndë vjeçare, po hajde për balu me këta që janë më të gjatë se sa ne. Dhe me thonë, nuk e di, me gjithë se ti vjen nga një gjimnaz që disiplina ndoshta është gjithë tjetër, nga shumë gjimnaze që e vuajnë problemin e numri, që tha Ardiana, shumë problem kur numri është I vogël dhe në atë efektin që pritë se mos mbetemi pa punë, dhe të jemi pak zemër gjëra në thojza. Që nga këtu në I shohim një nga problemet kryesore për e cilës vjen, si pasoj ajo që ju trajtoni. Fakti që jemi në një shoqëni të ashpër, e cila lufton për mjetesë shumicën e rasteve, dhe kjo patjetër ka për të pru edhe prishjen e ekuilibrave në marrëdhëniet nërmjet dy palëve. Flas për një ashpërsi të jetesës për faktin se përballemi çdo ditë me fëmijë të cilët kanë problemet ekonomike, problemet të divorceve të prindve, problemet nga matë nërishme, psikologu mund të të fotë ma mirë se sonë. Po, kur vjen puna tek mësuesi, përballja me mësuesin, ai duhet me pas parasysh shumicën e backgroundit që ka nxënësi. Nuk shef përballë vetëm një fëmijë nervozum. Ke një fëmijë I cili është në kulmin e moshës që kërkon lirinë e jashtëzakonshme. Do të thonë ai është një fëmijë I cili sidomos në gjimnaz është në moshën e formimit plot karakterit dhe në përballjen shpeshherë edhe me padrejtësi, me mënyra të padrejta të vlerësimit të individit dhe gjithë kjo patjetër që ka për të përkthyer pastaj me vetëm në formë që mosha din me fol që është arroganca ose ashpërsia në komunikim. Po, fakti që ne nuk kemi një ngarti. Altini, ne nuk kemi shkolla riedukimi, a mendon se nga I herë shkollave ju vjen lagu në fytë për të duruar disa tipa problematik që detyromi t'i mbaj me zorë se ku do t'i qojmë, do me thënë e thënë ndryshe si të mos në arsimin e detyruar, se gjimnazi ka pak më të letë për derisa ende nuk është bëri detyruar si arsim. A mendon se mungesa e shkollave të riedukimit i bën këta persona që të kthehen në një frikë, në një terror për shkollat? Ne kemi një shkollë riedukimi, nuk është shkollë në vetvete, është ajo e kavajës që zakonisht rastet për të mitur në kontakt apo në konflikt me ligjin, qohen për të vujt një pjesë të dënimit masi kanë përdorë prokurorët apo gjykata të shmangjet. Zakonisht, unë nuk mendoj që është pjesë e një tendence që të shohim se si mundena që këto fëmijë me I larguat. Sot, ne kemi një ligj, kemi një kod. Ne kemi një kod për të miturin I cili na e detyron në mënyrë të vazhdueshme që të jena shumë më miqësor me të miturin. Për shembull gjatë eksperiencës time në policinë e shtetit të Shkodër që marrëm me gjitha rastet e të miturve, në çdo rast të mundshëm ligji sanksionon që për herë të parë rastin e parë të përdoret ajo që quhet shmangje. Pra të miturin të mos e shif si një person që ta gjejnë formën për me e dënu. Pra gjithmonë më shumë është tendenca e parë liberale. Dhe është natyra jonë e shqiptarit që është një natyrë shumë agresive në gjithë aspektet. Në rast se do të kishte bërë një mitun në një shtet tjetër të Europës, një veprim të tillë, shoqënia rrethit do të kishte kanë shumë më miqësor me të. Një mitun është I destinuar që me kanë në konflikt vazhdueshëm me veten dhe në konflikt vazhdueshëm me autoritetin. Autoriteti është prind, është mësuesi, është edukatori, është polici, është më I rrituni dhe ai është gjatë gjithkohës në një
kjo është zhvillim fiziologjik dhe psikologjik është i pashmangshëm këtë gjë. Në rast se na kufizojmë këtë, do të thotë që s'kena tu lanë një të rritur për mu zhvillu një të mitur, falë, me zhvillu ashtu si duhet. Pra është dëgjyra jone, ne të rritur në veç që të kryojmë pushtet që t'japim mundësin për një rritje sa më naturale. Po, në shkolla ne nuk është se kemi vetëm një individ, po qëllon që nga i herë themi, kjo është klas me brumë të mirë dhe këtu janë klas me nxënës problematik. Si zgjidhet situata kur nuk kemi një e dy, po kemi në masën 40% që janë nxënës që do të bëjnë zhurmë, kanë qëllim vetvete, shumë e vështirë që të binden dhe 60% janë turt, indiferent, që asnjëherë nuk do të kritikonin pjesën tjetër sepse o do të goditeshin ose do të fyeshin, pra ka realitete të tilla, të mos mendojmë që është vetëm qendra që ka nxënës edukuar me mesatare shumë të lartë, janë shumë të mirë. Pra le të flasim edhe për shkollat që janë më në periferi apo që janë edhe më larg syrit të kontrolleve të inspektorëve të shtetit. Pra si vepruajnë mësuesit? Unë mendoj se mësuesi duhet përshtatet me mjedisin. Një nga metodat e vetme për me ditë me i te kalu problemet është spori më ulët nivelin e problemit. Edhe me u mundu po, në çmime e kuptu, gjoja parë. Po. Më tjerë, mësuesi nëse do të përshtatet, si mund të përshtatet me atë nivel, kur ky fëmijë vjen nga një familje që nuk i dëgjohet asnjëherë mendimi, ku babai shumë herë është diktator. Do ta pranosh një vetë. E ka shkollën si një çlirim psikologjik, si një çlirim psikologjik nga një situatë konfliktuale që ka në shtëpi, reflekton këtë. Mi po, në atë fshat apo në atë lagje rezulton që janë shumë fëmijë me të njëjtin problem. Si mund ta si ja bën një mësuese? Sepse disa thonë aman kur do dalë në pension. Nga lodhje e madhe që është. A mund të përgjigjem mund të tashmë? Kur brumi nuk është ai miri që themi ne që bën një kek të mirë, po jo. Kemi 20% nuk bëhet keku. Po, fatmirësisht, ne kemi 60% tjetër që janë të mirë, dhe unë kam një mendim tamin që fëmijët e zonave rurale, apo fëmijët që janë zona, jashtë zonave urbane, janë fëmijët që zakonisht kur vinë, po thona, në qytet, apo kur kanë sfidat forta, janë fëmijët që ecin në shkollë, dhe janë fëmijët që dojnë dhe vlerësojnë ma shumë shkollën, përsa i përket procesit mësimor. Po, mos të harrojmë edhe gjatë tjetër. Nuk ka, se kja është e ditën, që nuk ka formula. Ne po, kjo është fatkesia, apo fatmirësia, kërës në arra ne, në procesin ku ne jemi të përbalemi me këtë fazë moshore, ashtu si janë përbalë dhe ato që kanë kanë në vitin 90, 91, 92. Është një proces dinamik. Nuk ka formula, ka mu më kujtohen mësuesat e shkollës mesme, më kujtohen për arsye si ato të mirë, si ato të këqij, po kujtohen ato të mirë për arsye sepse kanë arritur për me mban mundësinë për më shpreh. Shkolla më vjen të pak. Po, patjetër. Po. Dy gjana, te ajo që tha Altini se më metin me një pa sqaru. Unë jam në DNI për shkollën e riedukimit sepse kemi çuar një nxans atje. Mirë po, të thamë qëfar ndodhi? Se qua, qëfar ndodhi, po, qëfar ndodhi, po. Gjithmonë, pas një nxënësi, flasim gjithmonë kur ka dështu shkolla dhe kanë dështu të gjitha organet, do me thënë që mund të kryin mrena institucioneve. Atëhere, fundi e shkolla riedukimit. Por në kuriozitetin e Altinit, qëfar ndodhi? Nxënësi kaloi muret atje dhe humbi edhe të shkolla riedukimit. Dhe unë do të thoja që pas një nxënësi të tillë, kemi gjithmonë një familje ose një prind që është problematik në vetvete. Dhe në këtë kontekst, ai ndoshta nuk e meriton as përgjegjësinë prindërore, doja të shtoja te legjislacioni jon gjithmonë i jep për prioritet të prindrit biologjik. Por në fakt, kur prindri biologjik nuk është i përgjegjshëm dhe nuk i plotëson kushtet për t'u përgjigjë një fëmije, automatikisht duhet i hiqet kujdestaria. Dhe në këtë kontekst, duke ditë se nuk e se mësuesi si do ta zgjidhë, në bashkëpunim me prindin do zgjidhen shumë problematika dhe sidomos kjo e disiplinës. Atëherë mësuesi duke u gjetë para, domethënë përpara një diçkaje faktike që s'ka me ka zgjidh, detyrohet me zgjidh vetë. Dhe si e zgjidh? Në një ambient që brumi mirë për mua janë gjithë të mirë. Dhe duhet t'i japish nxënësit aq sa i mundet me bë, aq sa i suporton. Pra, jepi një punë që e bën.
nëse ai nuk ka për me marr shkencë, po thonë në matematikë, por është i mirë në pikturë, ndaj diçka dhe venën punë me pikturë. Prandaj them që mësuesi e vën vetë autoritetin e vet dhe e vën vetë disiplinën në klasë, se ne shohim që në një kolektiv jo të gjithë e majnë të njëjtën klasë me të njëjtat kushte. Pra, sa mirë thon ty nuk bën zhur, mu bën zhur. Atëherë kjo duhet patë mësuesi, nuk duhet pa vetë klasa të njëjta. Zonësit janë të njëjtit. Atëherë cila variabël në ndryshon? Me të njëjtën klasë mësuesi ndryshon kanë probleme të ndryshme. Kjo është e vërtetë, do ta pranojmë. Atëherë a gjithmonë zonësi problematik? Çfarë? Ndoshta ne duhet kërkojmë edhe te trupa jon pedagogjike. Jo, në këtë dhe më të arë një herë të kërëkja. Pra varet edhe nga mësusja e formë. Mësusi mire josh, e mon gjallë. Arsimi ndoshta është mbushur dhe me mësues që nuk e meritojnë që t'jenë të tjilë, po pasaj do dhe pak psikologi. Ndoshta me nëzësit që t'jetë. Absolutisht, në qosë nëzësit e donë dhe ja franë, dhe më thanë afrimitet, a i do të përgjigjit me monedhen që t'ja je. Qartë, mirë. Ne do të kalojmë edhe në një temë tjetër shumë interesante derisa regjia të bëhet gati. Është një rast konkret. Çfarë ka ndodhur në shkollën SHQIPE në Tiranë? U bë virale gjithë ngjarja. Do doja mendimin tuaj, ju nuk banoni në Tiranë, e keni parë situatën nga mediat, nga postimet, nga komentet e shumta. Do më jepni një mendim se ç'më ndoni për to, unë do lexoj derisa kronika të jetë gati. Do të lexoj komentet. Marina Shojzi të përshëndes. Përshëndetje në studio sot. Ju të radios pas keni ndruar ditën e transmetimit, ndjes nuk do ta bëjmë më, të kërkoj shumë falje unë në emër të stafit. Paneli juaj i kualifikuar dhe tema interesante. Falenderoj shumë dhe të ftoj që të bëhesh pjesë. Katja thot Katja Bregu është mësuese në Shkodër. Me sa e njoh, ajo punon në një shkollë në Dobraç. Ju përshëndes kolege miq. Dua t'ju falenderoj për temën që po trajtoni, një temë shumë e ndjeshme për ne si mësues dhe edukator të brezit të sotëm, ka ndryshuar shumë respektin nxënësit për figurën e mësuesit. Për të gjithë ata që po na ndjekin këto komente un po i lexoj në Facebook, pikërisht në adresën AlbDreams Television, prandaj aty mund të na shkruani. Kemi edhe një pyetje që Marina thot, një pyetje ka presion nga nxënësit apo prindrit mbi mësues për nota. A mund t'japim një përgjigje shumë të shpejtë derisa të vendoset kronika. Pra Marina pyet, a ka presion mbi prindrit nga prindrit apo nxënësit që mësuesit i vë notën e mirë? Një përgjigje të shkurtë. Ardiana, ka presion? Ka. Apo jo? Në AMU nuk ka. Nuk ka, në AMU në gjimnaz. Në gjimnaz po. Deri në farmacë shkon presioni për shembull një shembull. Ka shumë. Në çfarë forme? Do të thonë deri në kërcënim apo në një presion? Flasim më për telefonata me prindrit. Flasim edhe deri tek presion. Ah, do t'i bie telefoni një njeri. Presione do të tek Po ndonjë mik që si aprish do ka ndodhur Algeta? Ka ndërhyr një mik dhe të ka thënë Ilani do më javësh. Megjithatë edhe miqt. Mund të humbasësh edhe miq bile prej këtyre është. Këtu jemi një lloj, unë i humbas shumë kollaj. Sepse dua që të jem me drejt me gjithë nxënësit që kam në shkollë. Mirë, regjia atëherë kronika është gati, ndjekim me komentin që është bërë nga një media në Tiranë, nga Ora News, dhe le ta komentojmë këtu në studion e emisionit SHQIPE KU IKE. Një konflikt për ndarjen e kujdestarive të klasave mes dy mësuesve të shkollës Andon Zako SHQIPE është bërë shkak për një konflikt fizik për përdorimin e armëve fare pranë institucionit arsimor. Mosmarrveshja mes mësuesës së historisë Elida Qefalia dhe Domenika Toptani, mësuese e gjuhës së letërsisë, ka nisur para ditën e së premtes, ku kishin rënë dakord të takoheshin këtë të hënë për sqarimin e situatës, teksa të përfshirë ishin edhe familjarët e tyre. Incidenti ndodhi rreth orës 8:30 të mëngjesit në afërsi të gjimnazit SHQIPE, ku dëshmitarët ishin vetë nxënësit e tyre. Sipas policisë, dy mësueset janë ulur në një lokal në afërsi të shkollës, ku dhe konflikti u agravua duke sjell edhe dëmtimin e 4 personave, të cilët u dërguan për ndihmë në spital. Në debate sipër dhe me akuzat e ndërsjellta, arsimtarët kanë telefonuar të afërmit e tyre, ku më pas janë përfshirë në konflikt të paktën 5 persona, disa prej tyre të armatosur. Mes të shoqëruarve në pici dyshon të jenë edhe një person identifikuar si Çim Qafalia, me detyrë polic ushtarak, i cili si pas të dhënave, ka shkrepur armën në vendngjarje, por pa pasoja në njerëz.
Të parë që mbërritën në vendin e ngjarjes ishin disa policë rrugore të cilët nuk mundën të parandalojnë konfliktin dhe pas pak minutash edhe efektiv të forcave Shqiponia. Si provë materiale, grupi jetimor ka sekuestruar maskat anti-Covid, kapele si dhe një armë zjarri që ende nuk dihet se kujt i përket. Kamerat e sigurisë të bizneseve në atë zonë, por edhe dëshmitë e personave të përfshirë në konflikt do të saktësojnë motivin e vërtet të kësaj ngjarje të rëndë, ku pjesë e tyre ishin edhe dy mësuese të shkollës Andon Zako Çajupi. Dëshmitarët kanë thënë si disa persona të përfshirë në konflikt ishin me kapuç dhe me mask anti-Covid. Ja, pra kjo ishte kronika e ngjarjes, zgjodhëm pikërisht kronikën se ishte më e detajuar nga ky televizion dhe paraqitëm këtu në televizionin ton si ngjarje. Besoj edhe në Amerikë apo Europë ku ka depërtuar në formë virale është marrë vesh. Si u dha vlerësoni një ngjarje të tillë? Mund të fillojon? Po. Atëherë, në një prej platformave ku ne mësuesit diskutojmë dhe shkëmbejmë eksperiencat tona sa po ndodhi si ngjarje, u shtru për diskutim për të dhënë opinionin dhe personalisht isha e heshtur se duhet të dish motivet dhe arsyet çfarë mund t'i çojë dy kolege deri këtu. Dhe kjo heshtje zgjati deri në një moment kur një mësuese nga vetë stafi aty dhe duke njoft në konferenca shkencore se natyrën e mësuesit sepse varet edhe kush ta transmeton informacionin, por është natyrë drejtë dhe korrekte, u përqell si një ngatres që ka ardhur për shkak se drejtoresha shkollës nuk ka përdorë standarde të njëjta në rastin konkret në ndarjen e klasave kujdestare ose në ndarjen e ngarkesës. Pra, për të rrash shkurt pa hyrë në thel, është problemi drejtuesit. Unë mendoj që drejtimi është art. Të drejtosh, do të thotë të kesh një mision ku parimet e së drejtës do të jenë të parat. Për më tepër janë standardet e drejtorit ata që të kufizojnë në çdo veprim që ti bën dhe s'mund të kesh preferenca. Po. Kjo a justifikon dhunën, kjo nuk i justifikon absolutisht dhunën. Por ishin problematika të akumulume dhe kanë shpërthyer diku jashtë institucionit. Nëse kur një edukator mund ta bëjë atë. Po, nëse kësaj radhe ka qenë arsyeja drejtuesi, pra drejtuesi nuk ka bërë punën e tij në ndarjen e orëve, nëse situata që ka kaq shpejt për të shpërthyer, atëherë mund të bëhet çdo gjë tjetër sebeb për të shpërthyer. A mund të mbërri, domethënë në këtë pikë situata, sapo të shikosh gjithë ngjarjen, ne kemi familjarë që vijnë të armatosur, kërcënime që bëhen, karrige, zën, ka pavarësisht se janë fëmijët, pra a nuk ekziston vetë përmbajtja, çfarë do lloj problemi që të jetë, a nuk ekziston vetë përmbajtja, domethënë në një rast të tillë? Dhuna nuk ka justifikim, absolutisht, në asnjë lloj forme. Por mendoj që drejtuesit, kolegët vet mund ta kishin çmang. Florian Preçi sapo nisi një mesazh dhe thot më vjen keq se gjithçka blihet me lek, veti keni gabime, thot e ka fjalën për mësuesit në përgjithësi. Si mendon Alketa? Çfarë mendim ke rreth ngjarjes? Kur e dëgjove si reagove? Për cilën nga të dyja po mendim? Po më kërkon mendim për ngjarjen. Me thënë drejtën nuk reagova. Ngjarja në total ku mbaron kronika dhe çfarë ndjesi ke kur mbaron? Po dhe unë nuk kam reaguar, po. Nuk kam reaguar për disa arsye. Pari, sepse du me menu veten, një gjykon dikën bërë me veten. Për nga në tjetër, jam e që një mësus ka si për nësë vetë, integritetin e figurë. Po varsi se gjithë me kërët jetës, punës, është ishtë po drejtësive që mund bërë shkerë edhe në indiferencës, mos marrjen e përgjitha atyre kur duhet drejtuesi. Nuk besoj se janë këto kushtet mjaftueshme. Një njeri i cili më në dorë ose më në orienton për shërben si model, për pjesën më të madhe të fëmijëve të asaj zonë, ky mbas kontrollin e tij, mjedisë të cilat janë për punën. Praktikisht mësuesi është figurë që veshet që në momentin që mendon tepër atje kur vepron.
Unë nuk e shoh të justifikueshme nga asnjëri drejti. Unë nuk e shoh të justifikueshme as nga jashtë as kamerën. Atëherë ndalem një altim pak tek impulsiviteti. Dy mësueset janë në relativisht të moshave 45-50, pak a shumë në këto. Okej, përjashtojmë impulsivitetin e një moshe të re e cila duhet vite që ta mësoj durimin e arsim. Pra, ato kanë shpërthyer. Kam përshtypjen se nuk ka qenë një grindje çasi, por një situatë akumuluar ku nuk është ndërhyrë në kohën e duhur. Duam ndalem pak se përse sot arsimtar, në fund fundit ata janë pjesë e kësaj shoqërie, përse mendojnë që pas shpatullave kanë familjar që mund të vinë në mbrojtje të tyre. Janë të paaft, ata i zgjidhin vetë pavarësisht se në ambientet e punës nuk po e gjejnë të drejtën te drejtori, por që mund të ketë faza të tjera, si mendon në këtë drejtim? Të kam përpyetje të vështirë? Jo. Se po mendohesh e shumë. Mendoj se me gjithë respektin për mësuesat edhe për mësuesat që janë këtu, është një skenë e turpshme. Edhe nuk do kurser për këtë, sepse të shihsh edhe më pas thoi mankona pse nuk kemi në reputacion apo pse si kemi shkollën në një standard. Tash të shikosh si për mësuesat, edhe për çdo njëri tjetër, dy mosha që janë kulmin e formimit, në shkolla të larta me vite eksperiencë, në një shkollë, në gjimnaz, në Tiranë, me gjithë këto faktor që duhet jetë elita, dhe nollin situata të tilla, dhe jo vetë që nollin, por dhe përgatisin eskort mrapa për me kriju konflikt, dhe shkoni një konflikt të armatosur, dhe falë zotit, pa dëmtime njerëz, është një lloj psikologji lufte që ne kemi të ngulitur në ekzistencën tonë, një sens hakmarrje, një sens që për gjëra të vogla pse ka ja ose pse ka ky. Mund të ketë ndoll që realisht mund ta ketë marr drejtoresha një anën më me krah, por kjo në themel një padrejtësi tillë na hasim për çdo ditë, në çdo gjë. Vjen dikush edhe të parakalon, gati me të pa aksident. Po nuk të shkojmë të shqit marrim armët e të mladhim e skorta. Qeshtja është se si mund shmangni. Dhe unë besoj që kjo e ullë jashtë zakonisht shumë reputacionin, sepse thojnë një molle prishën mundet me prishë gjithë shporta. Gjithë shporta. Qarë, do kalojmë në një spot të shkurtë publicitar, do rikthehemi, kemi dhe 10 minuta në dispozicion për të diskutuar për një temë shumë të nxehtë që është arsimi. Çfarë mund të përmirësojmë? Do ta lëmë në pjesën e fundit të këtij transmetimi të drejtë për drejtë në AlbDreams Media. Kalojmë te spoti publicitar, rikthehemi pas pak. Luigi Gjokaj, 25 vite në shërbim të komunitetit shqiptar, në 13.000 lerod në Greshen Avenue në qytetin Roseville. Në këtë diler, ju mund të gjeni makina të reja të markave të njohura, Acura, Honda, Nissan dhe Kia, si dhe makina të përdora të llojeve të ndryshme. Ju mund të blini në cash, kredi ose mund të merrni me lisë. Për të gjitha këto, ju mund të thirrni Luigi Gjokaj në telefonin e zyrës 586-285-3015, si dhe në celularin e tij 586-531-6391. Po ashtu vizitoni portalin e kompanisë jeffreyauto.com. Mirë, këtë pjesë të fundit do doja që ta shfrytëzonim me pyetje dhe përgjigje të shpejta për të krijuar gjithë bagazhin e informacionit sado pak që mund të vijë nga një studio televizive si kjo e jona. Një mesazh që më ka ardhur është krijuar ideja e një dorëzimi të arsimit të breziri. Jeni dakord apo jo? Po të doja përgjigje të shkurtra nga ai që dëshiron prej jush. Pra sa un kam shumë pyetje për t'ju bërë, janë mesazhe që na kanë ardhur dhe un duhet t'i lexoj t'ju jap përgjigjet duke respektuar dhe audiencën. Pra, është krijuar ideja e një dorëzimi të arsimit tek brezëri. Është e vërtetë apo jo? Jo. Deshët përgjigjen shkurt. Jo. Po, shkurt. Se nuk e jo. Po, Ardiana? Jo. Je dakord apo dhe ndoshta? Jo, kemi dhe opsione të tjera. Dakord. Unë mendoj që ka një rol pa diskutueshëm mësuesi me vjetërsi pune dhe në karrierë. Po, një pyetje tjetër është, a ka është futur politika në arsim apo jo? Mendimi juaj. A dan prej mejet.
Po. Absolutisht, jo vetëm në arsim, po në gjithë. Por ose që po. Po. Ma pak për mua shumë. Ma pak se çdo herë. Po. Altini ndaj teje ka një pyetje. A funksionojnë psikologët në shkolla? A ka psikolog në shkolla? Pra unë jam duke e shkurtuar disi pyetjen, sepse disa shkrues na i bëjmë pak të gjata pyetjen, më falin djesë që po në ndjekin, por unë thjesht po e mbledhe esensën dhe po e them. Pra, në përshkolla, a funksionojnë psikologët apo jo? Funksionojnë, por janë tak për të shkolla. Po, Altini, të dëgjoj. Funksionojnë? Po, ja, një sekund, Altini, kemi ndonjë problem me zërin? Funksionojnë psikologët. Po, atje, po, Altini do të pyes tani, po? Të dëgjoj ty Altin të parin, të dëgjoj ty të parin dhe pasaj do pyesim dhe Alketën. Po. Atëherë ka psikologë në shkolla, janë pjesë e grupit psikoedukativ sepse ka dhe punoj social sfumi. Numri është shumë i vogël sepse një psikolog mulon 2-3 shkolla, por në krahasim me 70-80 vjet para ku nuk fliqim për ekzistencën e psikologëve, fatmirësisht ka. Janë duke u përgatit, janë të ufut edhe mësuesa më shtetës për fëmijët me nevojat veçante me aftësi të kufizume, që çavash avash të ku integru roli psikologu të shkolla, ka psikolog. Sa psikolog ka, sa një psikolog, sa shkolla mbulon, se jam shumë kërështare, sa vazhdo të raport? 4 shkolla një psikolog? Me numërin e nxanësve. Një psikolog duhet ketë me një mesatare rreth mos u gabosha, 500 nxanës, dhe në rrasë se shkolla ti nuk imulon një shkollë të 500, atë e shkollë një shkollë tjere që në të të normën e 500. Këtër është ka shkolla që janë me 50, me 100, i bje 6 shkolla që të ketë. Alketa, po, ti kishe një mendim për këtë? Për psikologu në shkolla funksionon? Te ju ndërsa funksionon, po gjithmonë leti japim përgjigjen për një rezim më të gjërë të Shqipëris. Në njëtin perceptim me psikologu. Po, unë mendoj që është shumë i madh numri i nxënësve. Janë pak psikologë. Qartë. Në këtë drejtim. Po, Florian Preçi thotë ju përshëndes e ju uroj të përcillni gjëra të sinqerta për popullin shqiptar. Po përpiqemi Florian dhe atë po bëjmë deri tani të paktën. Mirë, një pyetje tjetër është, përderisa nxënësve ju kërkohet uniforma, duhet të ketë mësuesi uniformë? I kemi gjithë me uniformë jemi, sëmë glas pa uniformë. Tjetër. Po, e veshin mësuesit apo ju detyrojnë nxënësve dhe vetë mësuesit e veshin? Të gjithë janë me uniformë. Mirë, një pyetje tjetër. Po. Një pyetje tjetër thotë, përse nxënësit në fshat kanë një vlerësim me notë më të madhe se nxënësit në qytet? Pse atje marrin rezultate më larta se sa fëmijët në qytet? A është e vërtet? Shkojnë te numri nxënës. Po. A ju ndodh Alketa që të vi me një certifikat në gjimnaz, të gjitha 10-ta ndërkohë që ai nuk është as në niveli 6-të? Ndodh? Ndodh kjo gjë. Shumë shpesh, no. A ndodh shumë shpesh, pra fenomeni është shumë herë më i përhapur. Vetëm për nota fiktive. Po, një pyetje unë do t'ja drejtoj Altinit këtë, nuk do të pyesë gjithë bashkë, thotë, ka shkolla që djem ti uli më vete, vajzat i uli më vete. Çmendim ke për të ndarje. Nuk e kam hasur. Kam punuar në zona rurale. Do të jetë një shkrues që e ka në pjesën tjetër. Pra, si ulin nxënësit në bankë? Ju si? Jam shumë kurioztare. Bëni si e bëni shpërndarjen? Te shkolla jon janë sipas rendit alfabetik dhe i kemi vënë numra puna pandemis, kanë në numrin bankën edhe shkojnë secili në renditje sipas numrave. Qartë. Kam pa shumë pyetje të ngjashme me njëra tjetër, nuk po e lexoj pasi edhe gjatë emisionit ne i kemi dhënë përgjigje këtyre. Në momentin që të kemi të zbuloj një pyetje të re, unë do ta lexoj atë më një herë. A mund të japim disa këshilla të vlefshme, çfarë duhet të përmirësojmë duke nisur që nesër? Si për mësuesit, si për nxënësit dhe si për prindrit, po të doja sa më shkurt, kemi gjithsej 5 minuta në dispozicion. Unë mendoj që mësuesit duhet të punojë dhe të luftojë shumë për autoritetin e vet. Dhe si do të arrihet me ngritjen profesionale dhe duke kërku shumë nga vetja në radhë parë, duke rrit bashkëpunimin me komunitetin e prindër për të afru më afër shkollën me komunitetin dhe të njohë specifikat e fëmijëve. Duke njohë specifikat e fëmijëve, kemi një gjuhë komunikimi dhe një dakordsi shumë më të madhe se sa nëse krijojmë distanca dhe barriera.
Qartë. Kemi ngrohje këtë vit në shkollat në Shqipëri, e keni siguruar ngrohjen? Alketat e ju me se ngroheni? Apo shkollat janë të vogla dhe... është kaldoja. Është kaldoja. Furnizohet mikse. Jo, është kaldoja. Furnizohet me lëndë. Është shkollë qendrore. Mikse, por ama funksionon me... Funksionon me... Diana, ngrohja si realizohet... Në orët shkurtuare, sepse furnizimi me lëndë në gjithë. Nuk është i rregull, po është i vogël. Ne jemi me gaz, cilësia gazit është lënë për dëshru, bomblat pa kualiduara, problemi madh vjet shumë, na u premtu si vjet që do të kemi një ndërhyrje për me vu shporeta të drurit, nuk e dim sa do të realizohet, sepse kemi edhe i muj po shpresojnë. Po, dritarët i mbani hapur për shkak të Covidit apo jo? Janë hapur? Varet nga dita, kura dita mirë, po, kura ditë me shi. A, se kur është ditë me shi, Covidi është pushim, flegjum. E janë nga herë dhe masa absurde për situatën. Mirë, Altini, një porosi që ke për prindrit, sidomos për prindrit, si për atë që është në shkollën nënvjeçare dhe për atë që është në shkollën e mesme, për prindi, sepse nga herë vendoset në tabelën e qitjes mësusi dhe kërkohet çdo gjë prej ti. Po prindi vetë. Bani detyrën tuaj si prind, do të thotë rrini më shumë kohë me fëmijët tuaj, keni mundësi që të flitni me fëmijët tuaj. Shumë e rëndësishme e folura. Çdo gjë fillon kur flitet, kur ti fëmijën e shef si një shok, kur ti fëmijën e shef si një alat. Në rast se shifën raportet ndryshme, ke hub shkollën, ke hub edukimin dhe ke hub fëmijën. Unë të falenderoj, falenderoj. Alketa, nëse ke një porosi të fundit, ose një mesazh që do ta përcjellë për gjithë audiencën para se ne ta mbyllim? E vetmja mënyrë që shkolla të jetë aty ku neve kërkojmë është bashkëpunimi mes prindve dhe mësuesit. Por ky bashkëpunim nuk duhet konsistojë në lehtësimin e barrës së fëmijëve për të bërë detyra janë të llogarituara që ai duhet i bëjë në atë moshë, në mbështetje e fëmijëve për të kaluar vështirësitë që ata kanë për me arritë rezultat. Qartë. Miqtë të dashur, unë ju falenderoj, nuk e ke idenë se si i kam parë këto minuta që unë i shikoj vazhdimisht në ekran, që plotësohen dhe janë një orë u bë, do më thënë dhe për 2 minuta ne do kemi një orë të plotë në transmetim të drejtë për drejtë. A shumë e madhe çështja e arsimit, po ne kaq arritëm sot përmes këtij bashkëbisedimi me shpresën e mirë se do t'ju kemi edhe në transmetime të tjera për të bashkëbiseduar së bashku, pasi është një çështje që ju intereson jo vetëm shqiptarëve që jetojnë në Shqipëri, po kudo që ata ndodhen. Janë rrënjët me vendlindjen që interesohemi për ta afër, por këto fenomene pak a shumë në ndoshta në një formë më të reduktuar janë edhe në vendet ku ata jetojnë. Bile do të kemi ndoshta edhe një emision të radhës ku të sillim një realitet po me fëmijët shqiptarë që janë në shkollat jashtë Shqipërisë, si veprohet me ta. Falenderoj dhe gjithë audiencën që na kanë ndjekur, gjithë atyre që kanë nisur mesazhet e tyre në numrin e Viberit të radios që ne e kemi vënë në dispozicion. Ndjes për mesazhet e paleksuara, por besoj që gjatë transmetimit ju kthyen përgjigje, gjithashtu edhe gjithë komentuesve që i patëm në Facebook dhe që na kanë ndjekur me vëmendje të madhe. Të interesuarit emisionin do të kenë mundësi ta ndjekin në platformat radioiliria.net dhe AlbDreams.net. Gjithashtu ai mbetet i plotë edhe në adresën e Facebookut AlbDreams Television. Ju falenderoj dhe uroj një vazhdim të mbarë të profesionit tuaj, suksese dhe mbarësi në jetën tuaj si familjare ashtu dhe atë profesionale. Faleminderit dhe do rishihemi së bashku të dashur teleshikues edhe dëgjues të mërkurën e ardhshme në ekranin e AlbDreams Media.